Mirta, përfshim dhe pak Eraldon edhe Eraldo, se na doli tani dhe detektivi privat, po pastaj mund edhe të ketë në një abuzim ndoshta me këtë detektivin privat. Me vjen mirë që ligji ka ndryshuar, besoj që është nga rasti i mjekut Dervish Hasi, edhe me vjen mirë që pati një ndryshim e reflektim një draft edhe për rritje në moshës së të mitërve, që nga 14 vjeç tani të shkojë 16 vjeç, që vazhdon në vazhdim në ndryshimet të këtij ligji, por pjesa që mund ngrejë një pikë pyetje se si do vërtetohet, ose si mund të arrim të kjo, ok, ligjin po bë, e kemi, do miratohet, po në rastin e Dervish Hasit, për shembull, Dervish Hasi me vajzën minorene, kishte zgjedhur ta çonte në një shtëpi tjetër, kështu që nga shkruajtja apo te pjesa zbatimit besoj do jemi propozimi deri tek zbatimi do jetë në çike vështirë mos sepse nëse bashkëtojmë me dy persona të njëjtën kohë është pjesa se si do vërtetohet a kemi ne kapacitetet policia që të arrit të gjurmoj dhe ti kap këto njerëz në pjesën bashkëtimit apo thjesht do mjaftohemi me pjesën e ndryshimit ligjor edhe sidomos ku bën në shtëpi të ndryshme Dorina për të kthyer një përgjigje tani në fakt kjo pyetje po pyetja komenti i Raldës i bie edhe nëse ky ligj do të kishte qenë përpara rastit të Dervish Dervish Hasit. Përpara Dervish Hasit, do ta kishte pra do ta kishte prekur ky ligj këtë rast? Po, sigurisht që do ta kishte prekur. Pra edhe pse jetoni në shtëpi të ndryshme? Edhe pse jetoni, pra sepse kjo është ideja ti duhet të vërtetosh karakterin e vazhdueshëm të marrëdhënies. Nëse është një marrëdhënie e vazhdueshme, periodike, ti shkon një herë në, po them, nuk e di, 2 ditë, 3 ditë, 1 javë, po ata që kanë rrobat edhe tek gruaja edhe tek e dashura? Ky ligj do ta kishte kapur. Çështja është që ngre me të drejtë Eraldo është që tradhtia mbetet si barre provës për t'u provuar nga personi interesuar. Por që në momentin që kjo është vepër penale, ti e parashikon nga kodi penal, atëherë lind të drejta dhe organeve të rendit që kur e konstatojnë ta ngrenë këtë si problem. Kjo do ishte, unë ju thash që në terma konkret, kjo duket shumë e vështirë për t'u provuar, por mendoj që ky ligj është për këtë masivitetin, do më thënë që masivitetin nuk besoj se do t'i shpëtojnë tradhtisë të gjithë nga ky ligj. Pra këtë cimi tradhtisë është okej që është përdorur nga mediat? Jo, nuk e besoj, unë e gjej shumë të vështirë për t'u aplikuar, qose merrem me terma konkret, për shembull merrem tek muslimanët, të cilët kanë njihen për marrëdhëniet e tyre që kanë 2 apo 3 gra, janë të njohur në Shqipëri. Edhe ato me disa sekte për të korrigjuar, por në kuptimin që thuhet disa sekte ose disa grupime të tyre, mos ti përgjithsojmë. Po dakor, besimi islam. Besimi islam e pranon. Marrëdhëniet bigamike apo poligamike. Edhe nëse ato me të cilën nga grat janë në shtëpi të ndryshme, ne nuk kemi kapacitete, policia nuk ka kapacitete që ti ndjek, ti gjurmoj. Edhe më pas të arrinë në konkluzionin se ky person ka 2 apo më shumë gra. Kjo është pikë e ime. Ose çfarë marrëdhënie ka ky ligj të mbet vetëm në letër. Edhe kjo është e frika që bën gre, sepse po detektivi privat? Detektivi privat, pastaj sa detektiv privat kemi në Shqipëri, sa persona janë të gjurmuar, sa persona janë në alert, të cilët janë në databazin e policisë. A kemi një database personash të cilët duhet të ndiqen? Ne kishim Dervish Hasin, i cili kishte 4 gra, dinte gjithë spitalin.